në përkrahje të aksionit vullnetor të organizuar nga kompania për distribuim të energjisë elektrike KEDS me moton dhuro një libër dhuro dituri, shoqata kulturore Drita nga Gjiloni ka organizuar mbrëmje letrare humanitare me krijuesit nga Nomarova dhe Kosova Lindore. Në këtë aksion janë grumbulluar saktësisht 921 libra të cilat do të dhurohen për të pasuruar bibliotekën e një shkolle të re. Në fjalën përshëndetse organizatori i kësaj mbrëmje, kryetari shoqatës kulturore Drita Zekiria Abdullahu, është shprehur falënderues për krijuesit të cilët pa hezitim e kanë mbështetur këtë aksion si ndihmë jashtëzakonshme për nevojat e nxënësve. Është kënaqësi e madhe sot që mundem t'ju përshëndes për pjesëmarrje në këtë eveniment kulturor të organizuar nga shoqata kulturore Drita me bashkëorganizatorët e mi Hysen Qikun dhe në gjatë regjën të dy krijues, të cilët pa hezitim ju përgjegjen ftesës time për t'ju bashkangjitur aksionit vullnetar të organizuar nga kompania për distribuim të energjisë elektrike KEDS në Prishtinë. Departamenti i informimit për aksionin vullnetar dhuron një libër, dhuron dituri. Për ta pajisur një bibliotekë të një shkolle të re. Në emër të këshillit organizativ të kësaj ngjarje humanitare nga shoqata kulturore Drita, Hysen Kçiku ka përshëndetur këtë iniciativë humanitare dedikuar librit nga Keci, duke vlerësuar aktivitetet e kësaj natyre nga kjo kompani në vazhdimsi, ndërsa ka thënë se librat e dhuruar do të destinohen për pasurimin e bibliotekave në komunat e regionit për të rritur vlerat dhe njohuritë si dhe begatitë e shoqërisë sonë. Këto libra të nderuar krijues përmes aksionit humanitar të Kecit do t'i dhurohen ndo një shkollë për t'a formuar bibliotekën ose për t'a pasuruar ndo një bibliotekë që ka pak libra. Një libër e bën njerin më të madh. Duke dhuruar libra, ne i rrisim vlerat, njohurit e begatit e shoqërisë tonë. Kjo nuk arrihet pa u angazhuar dikush. Një fjalë rasti ka mbajtur dhe drejtori i kompanisë për distribuimin e energjisë elektrike KEDS Zafer Yilmaz, i cili ka potencuar se përveç furnizimit me energji elektrike, KEDS ndihmon edhe me aksionet e formave të ndryshme, siç është ky i dhurimit të librave. Ai ka shtuar se ideja për këtë aksion në fillim ka qenë të realizohet në mesin e punëtorëve të KEDS-it, meq rast është pa e arsyeshëm edhe zgjerimi i tij në mesin e atyre që dëshirojnë të bashkangjiten. Yilmaz po ashtu ka shtuar se së bashku me punëtorët të kësaj kompanie kanë organizuar aksione të shumta të këtij lloji për fshirë dhe gëlqerosjen dhe rivitalizimin e shkollës Fanoli në Dardan, duke nënvizuar se ky aksion është para po të vazhdohet edhe në për shkolla tjera. Ai ka njoftuar po ashtu se kjo kompani ka dhuruar 40 kompjuter për nevojat e nxënësve të katër shkollave të këtij rajoni në funksion të kompletimit të kabineteve të informatikës, ndërsa ka vijuar duke përfunduar se ky aksion do të vazhdojë me intensitet të shtuar në për shkolla tjera që nga shtatori i këtij viti. Në takim kanë marrë pjesë edhe krijues tjerë të shumtë nga komunat e rajonit të Anamorovës, përfshirë edhe ata nga shoqata kulturore Phoenix me Selinë Preshev, me që rast janë deklamuar e recituar poezi si pjesë e programit artistik. Krejt në fund janë dhuruar libra edhe për krijues veteran nga Anamorova, si dhe për klubet letrare të komunave të këtij rajoni dhe atyre nga Lugina e Preshevës, me që rast është shtruar edhe një iftar për të pranishmit në këtë mbrëmje kulturore letrare.